Çfarë ndodhi me rezolutën? A mundet një kombë, si kombi shqiptar, që ka përjetuar genocide nga 874 në 1999, jo një, disa, a mundet votoj kundër për dënim në genocidit? Ai që voton kundër dënimit genocidit, ai nuk është njëri qytetëror. Ai ose është një ultranacionalist fanatik, ose është një skllav i tij. Dhe habitën botën me votën kundër. Një tur për ne si shqiptar. Dhe pse? Sepse e urdhonte Vučići. Asnjë rezolut nuk ka për dënimin e genocidit serb ndaj shqiptarëve. Unë nuk po flas për genocidit e kryera në Kosovë, në seri, por ka genocid kundër shqiptarëve në lum. Dhe ky lum, mor zotëri, cili do që do të hap traktatet dhe librat, është i faktuar, i evidentuar nga Komisioni Ndërkombëtare. Kanë kryer barbarinë më të madhe. Pra, e them këtë unë, po jemi ne për të konfliktuar marrëdhëniet? Jo, por ne mendojmë dhe besojmë se pa njohur genocidin që ka kryer ndaj fqinjve, Serbia kur nuk mund të besohet. Dhe është interesi më i mirë i Serbisë, është interesi më i mirë i saj ta njohë. Mirë po, Edi Rama mendon ndryshe. Mendon një lloj si Dodiku. Mendon një lloj si një vulin që është një gangster, ministër mbrojtje, që nuk shpreh, nuk nguron asnjëherë për shpreh gjitha urrejtjet ndaj shqiptarëve. Mendon si Vučići, si padroni i tij.